Është arrestuar ish kreu i bashkisë së Vorës Agim Kajmaku, i cili ishte në kërkim prej nëntorit të vitit 2019 pasi gënjeu me formularin e dekriminalizimit. Ai është arrestuar pasi është paraqitur në gjendje të rëndë në një spital privat për shkak të diabetit. Është arrestuar ditën e sotme ish kreu i bashkisë Vorë Agim Kajmaku, i cili ishte në kërkim prej nëntorit të vitit 2019 pasi gënjeu me formularin e dekriminalizimit. Kanë qenë vetë mjekët që kanë lajmëruar policinë sa i ndodhej i shtruar aty. Për shkak të gjendjes së rëndë shëndetësore, ndalimi i tij është bërë në spital ku po merret dhe mjekimin. Edhe në njoftimin e policisë, konfirmohet se ekzekutimi i vendimit penal është bërë në ambientet e spitalit privat në Tiranë, ku Kajmaku po drejtohet me ndihmë të specializuar mjekësore. Kajmaku është pallur në kërkim që prej 9 nëntorit të vitit 2019 dhe është akuzuar për 3 vepra penale: falsifikimi vulave, stampave ose formularëve, falsifikimi dokumentave, si dhe kryerja e funksionit pas dhënies fundit detyrës. Kajmaku u zgjodh në krye të bashkisë Vorë në zgjedhjet e 30 qershorit të vitit 2019, por u denoncua nga Partia Demokratike se kishte fshehur dënimin në Grishi për falsifikim parash dhe se kjo nuk ishte deklaruar në formularin e dekriminalizimit. Fillimisht kjo u mohua prej tij, por më pas u vërtetua nga Prokuroria e Tiranës përmes një letre porosie dërguar autoriteteve greke se ai ishte në kërkim në vitin 2003 për falsifikim të kartmonedhave dhe nuk ishte arrestuar pasi kishte ikur në Shqipëri. Nga përgjigjja që Interpol Grishia dhe Interpol Tirana e kanë dërguar prokurorisë të përgjithshme, është vërtetuar se gjurmët e gishtërimve të Agim Kajmakut janë të njëjta me ato të Jorgo Totot, i cili është arrestuar në Grishi dhe këtë arrestim nuk e ka deklaruar kur ai kandidatoi për zgjedhjet e 30 qershorit në siglën e Partisë Socialiste. Fshehja e këtij rasti çon në shkarkimin e tij si dhe nisjen e hetimeve për Agim Kajmakun, por ai u largua duke u shpallur në kërkim nga autoritetet. Madje gjatë seancave në mungesë të tij, gjykata e Tiranës ka vendosur edhe masën e sigurisë arrest në burg. Kajmaku firmosi shkarkimin e dy nënkryetarëve të bashkisë Vorë, Laureta Omernin si dhe Hekur Brahimajn, duke ushtruar funksionin pas mbarimit të mandatit, pasi u hosh nga ana e KQZ-s.